Qa po thoje ti që të pëlqen Big Brother, të darkë dhe shikosh me mamin dhe kush të pëlqen nga Big Brother? Kush të pëlqen Big Brother? Se bëjt e fturën shumë tut. Fute e gjuën brënda, shugërije. Me fute. He, fute? Këtë të pëlqen? Me të pëlqen. Benjado? Donandi? Ja. Luisi? Po Luisi. Luisi? Aaaaaa! Qa po thoje ti që të pëlqen Big Brother, së darkë dhe shikosh me mamin dhe kush të pëlqen nga Big Brother? Kush të pëlqen Big Brother? Se bëjt e fturën shumë tut. Fute e gjuën brënda. Shugërije. Me fute. He, fute? Këtë pëlqen? Me të pëlqen. Benjado? Donandi? Ja. Luisi? Po Luisi. Luisi? Aaaaaa!